Shkaku kryesor I kancerit të gjirit tek femrat ku rastet kanë pësuar rritje gjatë viteve të fundit është stili I jetesës. Kështu shprehet mjekja onkologe në spitalin rajonal të Lezhës, Bardha Gjoni, si pas të cilës ndaj këshillohen vizitat vjetore, duke nisur nga grup moshat 20 vjeqare. Në këtë mënyrë, informohen bifaktorët e rezikut, si dhe kapje në kotës së mundjes dhe kurimin e saj, thot mjekja Gjoni. Ndër shkaqet kryesore të kancerit të gjinit kemi përmendur stilin e jetesës. Gjithnjë më tepër kjo stil jetese po bëhet edhe me faktor për shkakun e kësaj smundje. Te stili I jetesës do të përfshinim disa faktor rreziku, çdo grua është ekspozuar ndaj disa faktorëve rreziku dhe ne themi se sa më shumë faktor rreziku të ketë kjo grua, aq më rrezikuar ajo është me kancer gjiri. Prandaj dhe këshillohet të bëhet një vizitë vjetore duke filluar nga mosha 20 vjeç, që duke bërë vizitën, gruaja informohet për faktorët e saj të rrezikut dhe për kontrollin e radhës. Disa faktor rreziku të rëndësishëm që gruaja mund t'i menaxhojë mirë janë lindja në moshë në 35 vjeç, një jetë e shëndetshme pa alkool, pa duhan, pa narkotik, pa opiate. Një jetë me aktivitet sportiv duke luftuar obezitetin, një jetë pa aborte, një kontracepcion I kontrolluar. Pastaj në faktorët e tjerë të cilat nuk janë në dorën tonë, le themi, ato faktorët e tjerë kontrollohen nëpërmjet kontrolleve periodike. Mund menaxhohen mirë nëpërmjet kontrolleve periodike. Pra ne kemi këto dy armë dorë, të bëjmë jetë shëndetshme dhe të bëjmë kontrolle periodike. Nëse me këto dy armë I menaxhojmë mirë, atëherë gruaja është e mbrojtur nga kanceri I gjirit. Është diagnoza e hershme ajo që përcakton dhe suksesin e kësaj smundje. Kuptohet se sa më herët të diagnostikohet gruaja aq më I mirë është kurimi I saj, prandaj edhe këshillohen kontrolle periodike dhe jo kur gruaja ka shenja klinike. Çdo vit në Lezhë diagnostikohen nga 20 deri në 30 gratë të prekura nga kanceri I gjirit, ku nuk kanë munguar rastet e fataliteteve, pasi sëmundja është kapur në stade të avancuara dhe ka qenë I pamundur kurimi I saj. Ndërkohë, për gjatë tetorit roz, janë organizuar një sër aktivitetesh sensibilizuese kundër kancerit të gjirit.